30 sekundi do krahët. Da, ke bidime, ke bide, ke bide. Tot liftot. Nuk një gujë se që shuani, më ide një duma, ta shumë dva sa do e gjeshe. Ne në mëgja, znaesh kak fatrema imash. Po që mëshu, nëzhut, nëzhut, ta këtë të një, shikej, shumë tje ovde. Jo, kako se mesha me ljupqë? Gja është gjitë asë të po ide kukaj, që 4,5 metrës. Ua, bicepsi pra i da. Jes be spremen dhe ubija me na patka. Eden në Eden, vonedala, odosu nga e seti 30 në Kanal 5. Ajde, te moram. Bën apetit kako i sosot? Može.